Partia Demokratike, do më thënë koalicioni bashk fitojmë, se janë bërë na 7-8 tani, s'po marim vesh, sapo ka qelur fushatën e saj për zgjedhjet e 14 majt. A ka ardhur ky kryetari Partisë Demokratike Ali Beaj, po kundështari Belind Këlliçit, jo Erjon Velia, jo, ky i Partisë Demokratike, Rolandi, ka ardhur ta shofi njerë, shokun e ti, ta ndjeki mirë ti shofim, hajde. Ali Beaj ku është? Po ti pse interesohesh për atë, çfarë ngjeti? Po e kam xhan, prandaj dua shumë. Ne menduam se ishte edhe ai me ju. Jo. Po ti ishte me ne, do ishte këtu bashkë me ne. Do të jetë për dikë tjetër, mendoj piktor. Tjetër pyetje ke? Kam. Sa është ora? Nuk shihet ora këtu kur je në këto aktivitete. Një pyetje kishim ne. Jo tani, më vonë, ha. Ali Beaj ka ardhur. Roland Beko ka ardhur sot apo jo? Do jap numrin merr në telefon. Ah, ma e pak numër. Jo, se paske, nuk e paske, jo. Për këtë zënkën e vogël që keni bërë ju në PD, jo PD-ja ime, jo PD-ja jote, kush e ka fajin? Mos e ka fajin gjë Lulushi. Kush e ka fajin? E kanë fajin unë? Ali Beaj ka ardhur? Jo, nuk vjen. Nuk vjen se s'ka kush e pret. Nuk e doni, ha? S'ka dash veten. We are the champions. Për këtë duhet të votojmë ne, për Belind Këlliçin apo për Ronald Bekon? Je ka përgjigjen brenda, Belindi është i pa diskutush. Po brenda e ka, po s'po nxjerrim dot përgjigjen. Rolandi është për emër. Rolandi është kota? Super kot. Se vjen si i friksuar. Ore, mos jeni ju me frikë se mos ju a merë Ronaldi, ore, dhe ngelni kështu. Kush ta marrë? Ai tjetri. A e është bosh fare, mo. Do parë Sali Berisha, kështë të milusi partijë të mëratike. Jo, e në kene të një peja. Jo, e në Roland e ka i e. Sasha. Belind Këlliçi. Jemi me Belindin, ha? Belind. Me Belindin, apo jo? Me Belind Këlliçi, bra, Belindi. Jemi fit tu, kretë shqiptarët janë me ju. Ronald Bega që këhet pashtërë e bonjat. Po gjo për shpëtu kombi. Nga hajdutët, hajduti e të vinë Krista Qërami. I hajdut po a***t. Ky Roland Beko që është për Tiranën, ku është ky? Ash me pëtën ky? Ash me pëtën, po ku është pra, ku është? Po nuk e dim, a jeni pëtëja ju? Ti pa qenë si ti e me të kamë. Ali Beaj, ku është? Te tregu qam. Te tregu qam? Te tregu qam pyetë Ali Beaj, aty e që. Ky, Ali Beaj, a është kryetari PD-s ky? Ali Beaj është një m***t. E ka vëndin në halë. Po këtë do votojnë? Belind Këlliçi më qumë. A, Belind! Një ka. Një vetëm? Një zotë është atje, edhe Sali Berisha është këtu. Po. Ska tjetër. Profitojmë. Pa diskutim. Erdi Berisha, erdi Berisha. Erdi Berisha, erdi Berisha.